përbërje totalisht bimore, të cilat mund ta përdori kushdo, pasi nuk jep asnjë absolutisht efekt anësor. Përkundrazi, dëgjuam në klip që lëkura është hidratuar, është e butë, e freskët, sigurisht, të gjithë faktorët që absolutisht që po, të gjithë faktorët që ndikojnë, siç janë ingredientët, të gjitha totalisht bimore, fukus, guarana, horsetail, vaj xoxhobës apo dhe drezat ivy ose ivy, siç mund t'i quajmë në shqip, të gjitha këto ndihmojnë në reduktimin e peshës, ndalojnë urinë, rregullojnë sistemin tretës, pra dhe një urinim të rregullt, të themi, pasi të gjitha këto janë faktorë të cilat ndikojnë në marrjen apo në humbjen e peshës.